Mirë se erdhët përsëri për gjithë ata që na janë bashkuar në këtë pjesë të tretë të programit tonë. Mos thini se kemi edhe një pjesë tjetër pas pak. Kemi edhe dy pjesë. Dy pjesë, edhe dy pjesë. Po, por flas për intervistat. Bëj qoftet me me gjëra të mira. Okay. Dua t'ju them se me 17 prill do të organizohet Sanremo Junior dhe me 24 finalistë. Prilli bie nesër. Nesër i bie, po. Nesër. Ua, pse thash kështu, e thash në mënyrë. Nuk e di, thash sigurt bëhet fjalë për diçka tjetër. Mes 24 finalistëve është dhe një shqiptare, një lezhjane që po na bën krenar që të gjithëve. Bëhet fjalë për Chiara Ibraj. E kemi tani në një lidhje Skype nga Italia. Mirëmëngjes Chiara dhe mirë se erdhe në programin tonë. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Mund të themi që je shqiptarja e parë që merr pjesë në Sanremo Junior? Jo, pse se kanë marr pjesë dhe njerëz të tjerë, por nuk e di, nuk jam e sigurt. Okej, okay, le ta quajmë kështu, që po na bëm kënaqë neve për herë të parë. Tani konkuron me një këngë shumë të bukur, Never Enough. Ta. Dhe duam të dim se si ja doli ti që të merri pjesë në Sanremo Junior. Atëherë, mamaja ime ka qenë thjesht duke parë në telefon dhe doli një link. Ajo klikoj dhe ja qoj me njëherë kushërirës, ajo thjesht kërkon të një regjistrim të këngës, e regjistruam këngën dhe e quam, në pranuan, kaluam fazën e parë, kaluam dhe fazën e dy dhe tani jemi në finale këtu në Itali. Por kush ta ka shkruajtur këngën? Kënga nuk është e shkruajtur, thjesht e kemi kërkuar në YouTube, më ka pëlqyer dhe e këndoj. A, ti pra je duke marr pjesë me një cover? Po. Okej, okay, kush e këndon këtë? Nuk e di, do të thënë ta dëgjojmë pa. A Loren. Okay, Never Enough ka Loren, po. Mund ta dëgjojmë pak sa edhe rikthehemi në bisedë me të. Po. Do ta bësh, do ta bësh të njëjtë Chiara, hajde. Wow. Na çuditë Chiara. Nuk ta mbush mendjen, ëh, vetëm. Jo, duket se ka një z kaq potent, kaq të fuqishëm. Wow. Tani si funksionon kjo Sanremo Junior? Atëherë, si fillim duhet çonim një regjistrim të këngës, më për zgjodhën në 25-ën më të mirë. Dhe do vinim në Itali për të bërë live koncertin në Sanremo Junior. Se ti nuk jeton në Itali, ti jeton në Shqipëri? Jo, jetoj në Shqipëri, në Lejsh. Se pra po shihet edhe pianistin edhe prandaj. A është vërtet që e prezanton Amadeus Junior? Jo, Amadeus Iku. Junior, Amadeus Junior. Këtë vit më duket është një tjetër. Është tjetër. Chiara, a të bëri përshtypje që ne kemi pas gjithmonë idenë e Aristonit si një gjë e madhe. Jemi mësuar pallatin e kongreseve, ndërtesave të çuara deri atje ku shkon edhe shikon Aristonin. Është një qosh aty, duket sikur janë pazar, edhe është një butik. A pse ti ke qenë dhe në Sanremo, ke marrë pjesë? Normalisht që po, nga i dim këtë gjë. Por në fakt kur futesh brenda është një diçka keq tjetër. Brenda hapet. Po pra, është shumë bukur. Është pak a shumë si kjo e Kanës, ku bëhet festivali i filmit. Që është me i bukur pallati kulturës qytetit Librazhdit. Është sigurt. Po pra. Jo, se besoj. Chiara, keni bërë prova? Sot në dark, në orën 8:30, më duket kemi prova. Edhe nesër, para koncertit. Ka shanse që, tani se ti ke dhe mamin afër, se unë e dëgjova zërin, ka shanse që ta kalosh të fazë dhe pastaj të marrësh pjesë në një event tjetër. Në event që ka të bëjë me Sanremo, me siguri. Shpresojmë. Por nuk duhet të thënë që ti përfaqëson vendin tonë, ëh? Ti thjesht je duke marrë pjesë. Sanremo festivali i Italisë. Italisë, pra. Ta përcaktojmë këtë. Është thjesht një mesazh. Pastaj nga Lezhë është ajo. Lezhë ka qenë në protektoratin e Venedikut. Venedikas janë. Unë përfaqësoj Shqipërinë, më pas ka dhe konkurrent tjerë që përfaqësojnë qytetet e tyre. Okej, ja, shumë mirë që e sjaruam. Që e ka bukur. Funksionon me vota, ne mundemi të dërgojmë votën tonë që ti të fitosh? Llogaritë vota? Nuk e di. Ka proces tjetër? Më duket është me juri, por nuk jam akoma e sigurt. Chiara, sa vjeç je ti? Unë jam 11. 11 vjeç me më duket se po intervistojmë një këngëtare shumë të njohur mbas pak vjetësh.
Dhe kolegu, kur ishim 11 vjeç, e vetëm e lidhje që kishim me Sanremon, është duke rregullu kanaçin antenës që ta shikoni me miza. Me gjitha të kolegu, që ta kesh parasysh se tani është periuda që gjithë, edhe ata që të afrohen, profesorët fillojnë të shpjegojnë teknika, kolegu ka një teknik të veçan, të kënduarit live, të këngës sus. Të Nora Nishliut. Po, është i vetëmi që ka këtë teknik dhe ka zbatu, sepse këtë në këtë rast kam qenë vetë dëshmitar. Atëre, për të kapur notat e larta, se normalisht unë mund të ngjitem, po më thanë që duhet edhe gati një oktavë më lartë, teknika është kjo. Kam një sirtar që është nga këto me cepa, dhe e lëshoj të gishti vogël i këmbës. Bap! Edhe... Po, Kjara, kur ke njësur të këndosh ti për her të parë? Ma do mëndja në një mosh pare të vogël? Po, kam qenë shumë e vogël, që është e vërteta, kur familjarët e mi zbuluan se unë kisha talent për të kënduar, që nga i moment më kanë aktivizuar në kurset të ndryshme arti, por një nga to ka qenë dhe kënga, mua më ka pëlqyer gjithmonë dhe kam qenë shumë e apasionuar me këngën, dhe kam arritur këtu ku jam sot. E sigur që do të arrish akoma dhe më shumë. A do mërzitesh po të t'japim vetëm çmimin dytë, mos japim çmimin parë? Unë nuk e di se si janë tjerët, po me këtë që dëgjova Kjara mbeta pa tekst. Unë po shkoj për t'u argëtuar, për qejf, për sigurisht që dështia një me është fitoj. Kaq mirë e ke bërë zemër sa nuk e ke iden, dhe ja ku po të themi që kur nisesh këshu, gjithmonë ja del. E Kjara ja ka dalë, shkelër skelën e San Remos. Në San Remo, vetëm Kjara dhe Alketa Vesiu, asë një tjetër. Po pra. Edhe kolegu. Edhe Elsa Lila, ka San Remo në fermë, në kuptona për. Atere, Kjara të përqafojmë shumë, bëjë shumë të falë a mamit. Dhe të urejmë suksese shumë. Suksese nesër. Dhe shumë, shumë suksese. E sigur që nesër, dhe fli gjumë erët sotë, më sëri që do regjim puna. Po të thani Boka Lupo nuk e kanë seriozisht. Po të thani Boka Lupo të thuaj krepi. Pa që fatë, Kjara, të përqafojmë. Faleminderit. Gjithë mirë dhe dashur. Rëpafshim. Shumë mirë, Kjara. Shumë mirë, shumë mirë. Të da shojmë në për festivale, shumë shpet. Po të ku do të shojmë të për vetë se këtu? Adila e majtë shtim, direkt. Në sharë. Ja, ose mërë t'i kejtë të një. Jo, do të filloj për të generatori. Po pra, përse që kujtoj? Që kujtoj vetimi, mërë t'i kejtë tëtë. Pas paka i da barë, do fjasi për të përsti. Si që e t'i kejtë të saplera. Mes djemsh, mes djemsh, mes djemsh. Do t'jetë liber me lafet pista. Jo, jo. Me siguri, mes djemsh. Ose me pak roba.